Në një kohë kur fermerët e rrethit të Elbasanit po falimentojnë dita ditës nga mungesa e një tregu të mërfillt për shitjen e produkteve të tyre, Bashkia e Elbasanit në vend që t'ju vinë në ndihmë organizon festa madhështore. Për të katërtin vit me radhë në zonën kodrinore të Godoleshit në Elbasan u kremtua festa lokale qershi dhe dashuri. Fermerët e zonës teksa prezantuan produktet e tyre, ankohen për mungesën e tregut dhe forcës punëtore, pasi të rinë po largohen drejt vendeve fqinje. Për ne është shumë e vështirë që punojmë gjithë vitin dhe në fund pastaj dalim zero fitim. Lejmë to plera, spërkati e to gjitha, nim nga shteti dhe tani zero. Ta ju e do për to. Qa ndime ka dhe në shteti juve? A, si lo ndime, fare. Subvencion meni? A, si gjë. Për dhimi që si s'ka qenë shumë i bolësëm, për tregu ka qenë shumë i dobut. Ka shumë shpenzime, fitime atë zero. Fitime atë zero, se nuk ka pikë grumullim. Një tjetër shqetësimi fermerëve në mbar vendin është mungesa e fuqisë punëtore, e cila po i penalizon në vjeljen e prodhimit.